është një ndër objektet më të vjetra në Kosovë. Por hamami në qendër të qytetit të Vushtrisë ka vite që qëndronin mbyllur. Madje edhe pllakata para derës është bosh. E sipas historianit Izet Miftari, hamami duhet të hapet për vizitor, për shkak që simbolizon vetë historinë e qytetit. Këti objekti dhe monumenteve tjera, dhe objekteve tjera, jo vetëm në komunën e Vushtrisë, por në vetë Kosovës, duhet ju kushtuar një rëndësi e veçantë, për arsye se përmes tyre ne identifikohemi dhe treguim vjetërsinë dhe lashtinë që e kemi. Miftari shton se ky objekt daton që nga shekulli i 15. Është objekt i shekullit 15, mirë po bazuar në burime të botuara dhe pa botuara që kam hasur gjatë studimeve të historisë, kam vërejtur se ky objekt është shumë i vjetër se sa shekullit 15, mirë po shekullit 15 veç është për shtatë. Ndërkash drejtoresha për kulturë, rini dhe sport, Fatmire Cecilia, thotë se kjo drejtori nuk ka fonde të mjaftueshme për të kujdesur e investuar në këtë monument. Fatkeqësisht, komunat e ka një buxhet shumë të cunguar, Drejtoria për Kulturën dhe Sport e ka të papërballueshme që vetëm me fundet vetanake ta restauroj dhe konservoj këtë pjesën e vrashme të hamamit të qytetit. E si pasaj, deri kur të gjejnë donator, hamami do të qëndroj i mbyllur. Edhe pse është i mbyllur, është dikush që merret me përkujdesjen e tij. Jetush Ademi vjen shpesh për ta pastruar. Mshirën e askujt, do të thonë, unë vije çelcin e kam. Vije, ka paskuhe, e kësyri, e mirë mbaj, se do drejtarja në thyme, thmija po gjujnë gure, kanache, sene, dhe me thonë gjdo njëherë një avt, dyherë një avt, zakonisht vije, e hapi, e pastroj qaj. Ishte ambasada amerikane ajo që kishte investuar në regullimin e jashtëm të këti monumenti, por pasaj nuk ka pasur investitor të tjerë.